Jo, që ajo është një person që i bën situatat në sensin që me ofendime, me shkelje, me marrë i zëmbë, edhe si mund të rria jo këtu, si, Po, e di si, duka ajo kërherë, duka justifikuar vetën e ju duke ju ditë mrapa. E besoj se shkoj, po, a nuk mendon si publiku e shefet dhe pjesën ku ne i vuemi mrapa, gjithë? Që i buen mrapa, e keqe nuk vritet me e keqe. Jam vë vetëm të ku, ku ka thënë ato mua vetë me Në momentin kur ti, ja këtë në brapë, ti pinë një vetë mate. Ja ullë pikët, ja ullë pikët asajt, sepse ti bësh në nivel mate, kur ja këtë në njëtë monedë, Roza. Po si mund t'i bëj Roza kaq moral, kësaj kur Roza po bën tjetën gjë. Pështi ajo pështiti, pështi ajo dështiti. Pse bipre? Dështi ajo dështiti. Pse bipre? Po. Të gjitha gocat kanë reaguar me radhë. Dhe Lediona i ka shku nga mrapa duke e ngacmuar Eglën mbas dite. Nuk po them për atë ditë. Unë i kam shku nga mrapa kur më ka thënë Zemra e nuk durohet. Ti ishte e para, Roza. E kupton që a termin është... Nuk është asë qëreku që a thot ajo me që a themin e nuk është asë qëreku. E di që nuk është asë qëreku, por në momentin ku ju reagoni, i jep një pika sajt. Ajo është të mërshme, ne kemi parë që është të mërshme. Pa ajo është gjithashtu aj që të mërshme për të justifikuar veten, që të nxjeri veten këtu dhe ju manipulon, po ju e lejoni të manipulojnë kur bini në nivelin asa. Ajo, gjithë publikun, ti e kuptonë zema për publikun. Qëndrimin që mbajon e shikon publiku qartë dhe qa thot kjo dhe qa përgjigje një kjo tjetra. Dhe qëndrimi jo të shpresh fotot dhe të shkosht i dështish mrapa, dhe t'i rishte krevati. Fotot ja kam prerë ku kam parë fotot unë gjatë drekës. Po nuk ishim fotot e asaj, ishim fotot e mija që jam prerë. Ola, edhe fotot e asaj që ishte vetëm ajo. Nuk ke punë me asë një nga të gjestër. Po normal, ku prek gjënat e mija do marrë shleje, pa tjetër. Qërënë si ka ishe të kërbati im dhe ishe gjithë ullë dhe ti kishe pun fare të prej kësha si gjithë të kërbati im. Se ti e para që më ullëret mu t'jesh për të ullë si për kërbati të tënë. A, ti po e bon këto, ti është për mbrapsh, për dhëmë kësurin, që të thashun. Jo për mbrapsh, po për të thënë që gabimi nuk të thehet me gabim. Pa tjetër, dhe unë duhet t'i gjoj me shelë. Ka hedhë ujë. Dhe ti, kur të vjen afër për të bërë foto duke qesh, ne na bën përshtypje. Okej, për dhe që ti bëj, t'i gjoj me shelë një bje. Kuse unë i pres fotot, mase ajo ka lënë nam rish të zi dhe i ka vën ka pakun duke përplasur pjatën me kekun e të ndjerit. Që një ditë më pare e kishim parë foto. Dakord. Në regu, në këtë logikën tënde, ti ishe ti unë si duhet të reagoja, si pas te. Do të rhiqeshe? Si të tërhiqem. Do tërhiqeshe dhe kur parë në të foto, kishe shku. E shkelme ka që një apare, si do të reagoja? A ti ti ke reaguar si duhet reagosh, ku vjen puna të foto duke qeshur, that's a different story. It's not a different story, sepse unë e kam këtë lloj edukat, që unë dua ta vrasë atë me të mirën time. Unë nuk e kam as shoqe. Duke qeshur në foto. As duke, po ishte 3 sekonda. Duke lënë përshtypjen që it's all good. Po ja, it's nothing good. Më mirë me bë këtë situatën që bëre ti. Aq mirë nuk është. Më mirë me kriju këtë situatën, Roza. Saqë se do shtëpia dhe unë i prova fotot me kuptuar që shifra saj nuk do të shoh Dhe akoma vazhdojnë në këtë shpi, Roza. Se preve ti fotot, si preve ti fotot, asë nuk do t'je di njëri, ti tregon vetën tënde, që ti e thjesht një person që shko në prejnë fotot. Nominimin e ka për panën që ti si bën asin gjë. Po. Dhe në këtë ras mund të rezikosh riken me këto sjelljet, Roza. Po, duke i dhëmë vëmëndje, edhe ajo situate që u kryua të ndrek, zemër, aty ishte, pse? Jo, nuk duke të gjëma. Aty ishte thjesht për të bë blok, Roza, kaj, edhe ju nuk i bë një blok. Po se e di që e kam të drejt. Oke, qao, Francesca. Po ti e di që e kam të drejt, Roza, pse një ikën? Jo, të drejt, edhe thjesht duke gjoj. Po, duhet i bë një blok, kaj, që tani e tutje duhet i bë një blok. Po, Francesca, si të fushti, po pa tjetër, po pse vazhdoni i jepni vëmëndje? Edhe ju dy mos të zieni. Jo, po të është një momente më të zieni. Rike, pse u mërzita? Jo, nga që pash vesin që u prek. Rike, nuk e po e them për të keqë, po po e them për i dini të një momentin tonë. Pak të lutem. E ke së rëzit? Pa, kam të shumë. Prandaj dhe u qova. Pra, kur vjen ti dhe më godet mua, unë duhet jem okej me këte. Unë nuk të shumë të besatim, unë të gjithë, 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 un